Trajtimi termik I tokës përfshin ngrohjen e tokës në temperatura të larta, duke përdorur avull ose burime të tjera nxehtësie për të vrarë patogjenët, nematodat dhe organizmat e tjerë të dëmshëm. Ky është një vjelës I projektuar dhe prodhuar nga Univerco, një kompani kanadeze specializuar në prodhimin e pajisjeve bujqësore. Është e pajisur me një seri tehesh lëkundëse që shkëputin bimën nga toka. Makina më pas e përcjell vjeljen lart në një sër rripash pastrimi, të cilët heqin çdo papastërti ose mbeturin nga perimet me rrënjë. Ky mini vjelës krijon mini tufa kashte. Kjo makineri bujqësore me shumë rreshta funksionon duke përdorur një sër furçash rrotulluese për të hequr barërat e këqija nga sipërfaqja e tokës. Makina mund të rregullohet për të akomoduar lloje të ndryshme të korrave dhe ndarje të rreshtave, duke bërë atë një mjet të gjithanshëm për kontrollin e barërave të këqija në një sër mjedisesh bujqësore. Është projektuar gjithashtu për të punuar në kushte të ndryshme toke dhe mund të përdoret si në kushte të thata, ashtu edhe në të lagshta. Gërmuesi I qepëve Univerco është një makineri që tërhiqet dhe që është e lidhur me një traktor për manovrim të lehtë në fushë. Është I pajisur me një seri tehesh të rregullueshme që gërmojnë në tokë për të ngritur dhe ndarë kokrat e qepëve nga toka. Më pas qepët zhvendosen përgjatë një rripi transportieri, ku çdo copë dheu ose mbeturine hiqet përpara se qepët të vendosen për përpunim të mëtejshëm. Fryma novatore e këtij fermeri e shtyu atë të krijonte makinerinë e tij për trajtimin termik të tokës. Nxehtësia shkatron farat e barërave të këqija dhe patogjenët, ndërkohë që përmirëson strukturën e tokës dhe disponueshmërinë e lëndëve ushqyese për kulturat. Kjo makineri bujqësore kultivon dheun vetëm rreth fidanit pa I goditur, fal sensorëve super të saktë. Kjo është një linjë plot prodhimi për procesimin e mollëve, nga shkarkimi I koshit deri në paletizimin me makineri bërg. Linja e prodhimit fillon me sistemin e shkarkimit të koshit të mbushur me mollë. Mollët më pas transportohen në sistemin e larjes dhe klasifikimit, ku pastrohen dhe renditen sipas madhësisë dhe cilësisë. Në përgjithësi, linja e prodhimit bërg për mollët është një zgjidhje e besueshme dhe efikase për përpunimin e frutave. Makina për vjeljen e kungujve Mari është një pajisje specializuar e përdorur për vjeljen komerciale të kungujve. Është projektuar për të korrur në mënyrë efikase kungujt nga fushat në një proces të shpejtë dhe të automatizuar. Makina funksionon duke lëvizur mbi bimët e kungujve dhe duke përdorur një grup tehesh rrotulluese për të prerë kërcellin nga kungulli, duke ndarë atë nga hardhia. Më pas, kungujt bien në rripin transportues ose në një sistem tjetër grumbullimi dhe transportohen në një zonë magazinimi ose përpunimi. Sot, vjelja e brokolit mund të bëhet plotësisht në mënyrë autonome. Kjo teknologji përfshin përdorimin e robotëve të pajisur me kamera dhe sensor që mund të zbulojnë pjekurinë dhe vendodhjen e kokave të brokolit. Kjo teknologji ka disa avantazhe, duke përfshirë rritjen e efikasitetit dhe uljen e kostove të punës. Ai gjithashtu lejon që brokoli të korret në kohën optimale për shije dhe vlera ushqyese maksimale. Me një makineri të tillë, mbjellja e patateve kthehet në argëtim. Me këtë teknikë edhe një fëmijë mund të mbjellë një fushë të tërë me patate dhe ta bëjë këtë me kënaqësi. Kjo makinë do të mbjellë të gjithë fidanët në vendin tuaj, duke ju kursyer shumë kohë dhe përpjekje. Kjo është një pajisje specializuar e krijuar për të hequr algat dhe bimët e tjera ujore nga trupat ujor, si dhe për të parandaluar përhapjen e lulëzimit të dëmshëm të algave. Në Poloni, fidanët e lakrës po transplantohen duke përdorur një transplantues të bërë nga keki e malje Itali. Kjo makineri është projektuar posaçërisht për transplantimin e fidanëve të perimeve të ndryshme, përfshirë lakrën. Transplantuesi punon duke marrë fidan nga një tabaka dhe më pas I hedh duke I futur në tokë, duke siguruar që bimët të jenë të mbuluara siç duhet. Ka kapacitet për të mbjellë deri në 5500 fidan në orë. Harvester Head H425 është një makineri e përdorur në pylltari për pemët e prera. Është I pajtueshëm me pajisje të ndryshme pyjore, të tilla si track harvesters dhe wheel harvesters. H425 është I vështirë për të mposhtur kur bëhet fjalë për produktivitetin, kohën e funksionimit dhe kostot e ulta ditore të funksionimit. Salloni rrotullues I mjeljes është projektuar për të maksimizuar efikasitetin dhe për të zvogluar kostot e punës në fermat e qumshtit, duke mjelur shumë lop njëkohësisht, ndërsa ato lëvizin nëpër sallon. Kjo lloj pajisje mund të rrisë ndjeshëm numrin e lopëve që mund të milen në orë, në krahasim me metodat tradicionale të mjeljes. The Las Primicias Columbia Vetrak E-Drive Harvesting Rig
Është e aftë të korrë një gamë të gjerë kulturash duke përfshirë lakrën. Kur korrni lakër, makina përdor një kombinim të teknologjisë së përparuar dhe metodave tradicionale të vjeljes për të siguruar që lakra e korrur të jetë me cilësi të lartë. Makina është e pajisur me sensor dhe kamera që e lejojnë atë të zbulojë dhe të korrë lakrën e duhur me saktësi dhe cilësi. Kjo ndihmon për të minimizuar dëmtimin e lakrës gjatë procesit të vjeljes, duke siguruar që lakra e korrur të mbetet e cilësisë së lartë. Kultivuesi me disk të montuar përpara i prodhuar nga Kaba Industrie SRL në Itali është një pajisje specializuar bujqesore e projektuar për të kultivuar dheun në kulturat e rreshtuara si misri, soja dhe lule dielli. Kultivuesi përbëhet nga diskje që janë të rregullueshme për thellësi dhe ndarje. Është unik në atë që është projektuar për të punuar midis rreshtave të korrave pa dëmtuar bimët. Disku rrotullohet duke prerë dhe coptuar tokën, duke krijuar një sipërfaqe të lëmuar për rritjen e rrënjëve të bimëve. Ky proces ndihmon në rritjen e ajrimit të tokës, kullimit dhe marrjen e lëndëve ushqyese, e cila mund të çojë në rendimente më të larta. Mini vjelsi i karrotave dhe perimeve nga Univerco është një zgjidhje kompakte dhe efikase për vjeljen e karrotave në ferma të shkallës së vogël ose në hapësira të ngushta. Mini vjelësi i karrotave funksionon duke hequr fillimisht gjethet nga karrotat, duke përdorur një kokë prerëse. Karrotat më pas nxirren nga toka me anë të një sër rripash grumbullimi, që i transportojnë ato në një sër rrotullash pastrimi. Këto rula heqin çdo papastërti ose mbeturinë të tepërt nga karrotat, duke siguruar që ato të jenë të pastra dhe gati për ruajtje ose për punim të mëtejshëm. Kjo pajisje bujqësore përdoret nga fermerët e Selinos për të ulur kostot e punës dhe për të rritur shpejtësinë dhe saktësinë e procesit të kultivimit. Por siç e shihni, fermerët ende nuk mund të veprojnë pa punëtorët në fushë, por megjithatë, vjelsi i Selinos bën pjesën më të madhe të punës. Kush do ta mendonte se shikimi i procesit të korrjes së perimeve mund të ishte kaq interesant? Kjo makinë jo vetëm që mbledh perime, por gjithashtu i bashkon ato në tufa të rregullta. Imagjinoni sa duar njeriu ka zëvendësuar kjo teknikë. Për kultivuesit komercial nga fermat e mëdha, vjelsi i karrotave G3B nga Univerco është zgjidhja më e mirë. Funksionon duke prerë fillimisht gjethet nga karrotat, duke përdorur një kokë prerëse të specializuar. Karrotat më pas nxirren nga toka me anë të një sër rripash grumbullimi që i transportojnë ato në një sër rrotullash pastrimi. Këto rula heqin çdo papastërti ose mbeturinë të tepërt nga karrotat, duke siguruar që ato të jenë të pastra dhe gati për ruajtje ose për punim të mëtejshëm. Pajisja Stemlex përdor teknologji të avancuar për të dezinfektuar bishtat e brokolit sipas peshës. Pajisja është projektuar për të trajtuar me efikasitet vëllime të mëdha brokoli, duke kursyer kohë dhe kosto pune për prodhuesit. Sistemi gjithashtu ndihmon për të garantuar cilësinë dhe sigurinë e brokolit, duke eliminuar bakteret e dëmshme dhe patogjenët që mund të jenë të pranishëm në sipërfaqen e kërcellit. Sistemi i klasifikimit të peshave është një veçori e rëndësishme e pajisjeve Stemlex, pasi u mundëson prodhuesve të shesin brokoli në rang peshash të paracaktuara, duke përmbushur nevojat specifike të klientëve të tyre.